Britania, vendi i pritës, ka paralajmëruar se aktivitetet gjithnjë më agresive të Rusisë, Kinës dhe Iranit paraqesin një sfidë për shoqëritë demokratike dhe rendin ndërkombëtar. Sekretari i jashtëm i Mbretërisë Bashkuar, Dominic Raab, tha se presidenca e Britanisë këtë vit e G7-s është një mundësi për të bashkuar shoqëritë e hapura dhe demokratike për të demonstruar unitet në një kohë kur është shumë e nevojshme të trajtohen sfidat e përbashkëta dhe kërcënimet në rritje. Ministria e Jashtme e Mbretërisë Bashkuar tha se grupi do të diskutojë gjithashtu veprimtarinë e vazhdueshme keqdasëse të Rusisë, përfshi dislokimin e trupave ruse në kufirin me Ukrainën dhe burgosjen e politikanit të opozitës Aleksej Navalni. Ministrat e G7-s gjithashtu do të përpiqen të bien dakord mbi një mënyrë për t'i bërë të disponueshme vaksinat e koronavirusit në mbar globin. Vendet e pasura kanë hezituar të japin vaksina pa imunizuar fillimisht popullsitë e tyre. Organizatorët kanë ndërmarr hapa për të parandaluar përhapjen e COVID-19 në takimet e Londrës, duke përfshirë vendosjen e barierave plastike mes pjesëmarrësve dhe vënien në dispozicion të testeve të koronavirusit në ambientet e takimeve. Sekretari Raab, i cili zhvilloi bisedime paraprake me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken të hënën, pritet të nxisë anëtarët e G7-s të sankcionojnë individ dhe subjekte të lidhura me juntën ushtarake të Mianmarit, të mbështesin embargon e armëve dhe të rrisin ndihmën humanitare për popullin e Mianmarit. Për Mianmarin duam të shohim përfundimin e dhunës, duam të shohim që regjimi ushtarak të kthehet tek demokracia dhe tek mandati elektoral që qeveria duhet të ketë për të përfaqësuar popullin e Mianmarit. Representing the people of Myanmar. Sekretari Blinken tha se Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të angazhohen diplomatikisht me Korenë e Veriut për të arritur qëllimin përfundimtar të denuklearizimit të gatishullit korean pas përfundimit të një rishikimi një mujor të politikave amerikane ndaj Koresë së Veriut. What we have now is a policy. Ajo që kemi tani është një politik që kërkon një qasje të kalibruar, praktike, që është e hapur dhe do të eksplorojë diplomacinë me Korenë e Veriut në përpjekje për të bërë përparim praktik që rrit sigurinë e Shteteve të Bashkuara, aleatëve tanë dhe forcave tona të dislokuara. Shtetet e Bashkuara pritet gjithashtu të caktojnë një të dërguar të posaçëm për çështjet e të drejtave të njerëzit në Korenë e Veriut. Takimi së martës vjen në prag të samitit të liderëve të G7-s, të planifikuar të zhvillohet në qershor, po në Britani.